cu, nă drit, nă hecul. Nga shep, nga shepuit në shepuit, në gji koncentrojë Shqipëria, të mbledhur pik për pik atë eksploziv madhështor, që ende se kishte njohur në librat e saj historie, atë eksploziv që gjëmoj në nëntor. Ai eksploziv gjëmoj nëntor në nëntor i purishëm, në krykat e maleve, në gjirin e pushave, në mes të kënetave, dhe lindi një shtet proletari fuqishëm. Duke ndjekur mësimet e Leninit dhe Stalinit mbi domosdoshmërinë e industrializimit socialist në shtetin e diktaturës proletariatit, Partia e Punës Shqipërisë, që nga Kongresi i parë gjerë në të shtatin, ka ndjekur vazhdimisht një politik të drejtë për zhvillimin e ekonomisë kombëtare. Ishte një këngë që ecte pasmeje si era e bukës. Të kishim çelik, t'ja bënim plorin e mprehtë parmendës. Të kishim çelik, t'ja bënim tytën të gjatë pushkës. Të kishim çelik, çelik, t'ja bënim krahët e fortë ëndrës. Ku janë ata që tundin kanosin me dhëmbë çeliku? Ku janë ata që donin të mbillin farën e frikës? Tani nga duart kanosja u vate, u iku, mburoj çeliku i vum në gjoks Republikës. Shqipëria socialiste në kushtet e rrëtimit armiqësore të blokadës më të egër që ka njohur historia, marshon në udhën e çelikut, të udhën e çelikut, të të dritës, betonit e të kimis, të bukus e të naftës. Ja, kjo është sfida shqiptare. Prodhimi industrial në krahasim me paraqlirimin është rritur 125 herë. Në 2-3 ditë prodhojmë sa gjithë vendi në vitin 1938. Industria e rëndë dhe e minierave është rritur e fuqizuar vazhdimisht nga një 5 vjeçar në tjetrin. Prodhimi i qymyrburit është rritur rreth 400 herë në krahasim me paraqlirin, bakrit 360 herë, ndërsa në prodhimin e mineralit të kromit, vëndi ynë zë vëndin e tret në bot, dhe vëndin e parë për frimë të popullësis. O, që kemi dashur, të kishe qytete gigande e fshatra me dritë, të kishe uzine o gjaqe me kupola, të kishe njerës të lirë, me mëndjet e ndritur e shkollë, e mbi të gjitha, të kishe klasën punëtore. Tridhjetë herë janë rritur radhët e klasës punëtore në vitet e partisë, klasa që i jep tonin jetës së vendit. Duke zbatuar parimin revolucionar të mbështetjes në forcat e veta, punëtorët duarar të prodhojnë me qindra pajisje makineri për fabrikat, uzinat e kombinatet tonë.
Nga pajisjet e thjeshta e tek më të ndërlikuara, gjel në traktorin e parë të markës shqiptare. Ky traktor do të qëndrojë në Muze Dëshmie Shpirtit Krijues, inovator të klasës punëtore. Të tjerë pas tij do të vërshojnë pushave të Shqipërisë. Riza Burje, traktoristi heroqi me punën e tij i afrohet vitit 2000. Socializmi është begatia e pushave dhe e malet. Socializmi i ngre njerëzit në lartësitë e shekujve. Në 1946, reforma agrare. Bujku shqiptar shet realizuar ëndrën shekullore për tokën. Fillon bonifikimi i pushave, zhduken kënetët dhe moçalet. Kryhet kolektivizimi i plot i bujqësisë. Ngrihet industria e plerave kimike. Duke kaluar në për këtë rrugë, në vitin 1976, për herë të parë në historinë e Shqipërisë, prodhohet buka në vend. Në shekuj me bukën, bota kanosin e mbajti të ndezi. Në shekuj kanosin të në rëfajnë pasetajnë. Të një kanosin e fundit, ja hoqim nga fajnë. Vëlezër, ne bukën tonën e kemi. Lenka Çuko, vajzë fshatare që u rrit ugareve të mizeqes, ku mbyllte të grure mise, lule djelli e pambuk. Nga brigadiere, sekretare pare Komitetit Partis të Lushnjës, kandidate e byros politikë. Gjyze Mara, mjekse e dalua, heroine punës socialiste, tufa e saj shënon rekorde në rendimentin e qumshtit. Sen Laçi, shkencëtar në krijimin e farërave të reja hibride të misrit me prodhim karikular. Ereja Eftali Zoto, brigadiere e dalluar nga fshati kufitar Kakadi, lupton për rendimentet e larta në dropullin e rilindur në vitet e partisë.